Haxhitë e Miftinisë Tetovës përbër nga dy grupe. Grupi i parë prej 51 haxhi, ndërsa grupi i dytë numëron të 168 haxhi. Më 27 dhe 28 gusht 2019 u pritën në aeroportin e Shkupit nga familjarët, dashamirët dhe nëmpunësit e Miftinisë Tetovës, në krye me miftiun e saj doktor profesor Qani Efendi Nesimi. Të gjithë haxhilerët janë shprehur të kënaqur me turin dhe mbarvajtjen e organizimit të haxhit, pasi thonë se gjithçka kishte shkuar sipas planit të paraparë dhe nuk kishin hasur në ndonjë problem. Falenderojmë Allahun Xhaleshanuhu që ishim misafirët e tij të veçantë për vitin 2019. Tetova kishte 290 haxhilar, kemi kaluar shumë mirë dhe lutem Allahun Xhaleshanuhu që të kthehemi me haxh të pranuar. Mirë kemi kaluar, si më mirë. Mirë, faleminderit, mirë. Shumë mirë kemi kaluar. Për e qatë vjerësën, zotë i ka bukë të nëjë bëjë. Ti një ka lau shumë merë, ka kënë regu, për një problemë që një pasë, zotë i të nëjë bëjë ka bukë, më mbesë s'ka, isha la shkojna, e në të një herë, ka zotë i nësipë. Këthejme nga një rrugë e shetë, nga një ritual i cili është i vetëmi në botë, që realizohet në mënirë të përpiktë, dhe falenderojmë Zotin që na mundsoi dhe gjithë të tjerët që kanë dëshirë dhe mundësi ta plotësojnë këtë pushtin e pesë të haxhit. Mirë për dëmës. Mirë, këtë mirë. Organizimi haja, këtë mirë e shëtajtëmja, këtë mirë ke. Ndërsa miftiu i Tetovës u shpreh se buzëqeshja në fytyrat e haxhinjve ishte dëshmitari një organizimi të një haxhi të mirë. Është ekipi i fundit që vinë në haxhive tonë këtu të Maqedonisë, njësisht haxhit e Tetovës. Elhamdulillah, të gjithë haxhit janë mirë, janë shëndoshë mirë, dhe kanë ardhur dhe gjithë ekipi që i kemi përcjellë dhe i kemi pritur. Allahu t'u bëj kabul haxhin, Zoti t'u jap shëndet dhe jetë të gjatë. Sipas fjaleve që haxhit tregojnë, kanë kaluar mirë në Mekë dhe në Medinë, i kanë kryer obligimet dhe detyrat e tyre që i kanë pasur për t'i bërë atje, dhe tash është gëzimi familjar dhe gëzimi i tyre që takohen bashkërisht, gëzimi edhe jonë institucional si bashkësi fetare islame muftinie Tetovës, që t'i presim me ftyrat e tyre të buzëqeshura. E lusim Allahun Dhul Gjelal gjithë duat dhe lutje tyre t'i bëj kabul, Allahun Dhul Gjelal t'u jep shëndet dhe jetë të gjatë, dhe gjitha tyre që kanë qenë dhe që s'kan qenë t'u abojnë nasip që të shkojnë të vizitojnë Qabën dhe Xhamin e pejgamberit alayhisalatu wassalam. Miftiu i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar që ky haç të kaloj mirë, duke lutur Allahun fuqiplot që të pranoj këtë haç.